Metoda console.log përdoret çdo ditë nga zhvilluesi të JavaScript. Qoftë për të parë nëse një funksion i caktuar ekzekutohet, por edhe për të printuar në konsol mesazhe të rëndësishme për zhvilluesit e tjerë apo përdoruesit që mund të hyjnë aty. Dhe në rastin e dytë, mesazhet e rëndësishme do ishte mirë të binin më shumë në sy sesa të liheshin me stilimin e thjeshtë të browserave. Këtë mund ta bëni shumë lehtë duke i aplikuar shkrimit tuaj CSS. Para shkrimit që do printoni, vendosni përqindje C dhe më pas i jepini metodës një argument të dytë ku do të cilësojmë në formë stringu të gjitha stilimet e CSS-s. Them të ndryshojmë si fillim ngjyrën e shkrimit në të kuqe me color red dhe më pas i japim faqes refresh që të shohim shkrimin e ri. Më pas e zmadhojmë pak duke i vënë një vlerë prej 2 rem cc's font size dhe ndryshojmë llojin e shkrimit në Tahoma me font family. Tani, me cicim border, vendosim një kontur të vizuar me trashësi 2 piksel dhe ngjyrë të zezë dhe i japim pak hapësirë shkrimit majtas dhe djathtas me padding dhe pse jo t'i arkojmë pak cepat e konturit me border radius. CSS-ja në konsol shkon deri aty sa mund të vendosim dhe hije për shkrimin ton me text shadow dhe gjithashtu mund të gjejmë një fotografi linkun e të cilës ta vendosim si sfond me background image. Tani, zbesoj se do kishte njëri që nuk do e vinte re shkrimin e stiluar në konsol. Dëgjohemi të e radhës!